Arrestohet kreu i bandës së Shijakut Astrit Avdyla, i spaka akuzon për tentativën e vrasjes së Durim Bamit në bashkëpunim me Martinaj dhe Dokën. Edhe kryetare në detyri Himarës, Arqile Bollano përfundon në spak, verifikohet nga prokuroria pas padisë bërë për abuzime me pronat në jug. Mbi 6000 rrënjë kanabis zbulohen në Fusharës dhe në Vaun e Dejës pas kontrolleve nga toka dhe me dron, procedohen penalisht 5 persona. Opozita kërkon në ndryshim të sistemit elektoral për rikthimin e koalicioneve me listë të përbërë, çdo rrugë tjetër i jep Ramës fitoren në tavolinë. Përshëndetje të gjithëve, do të jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Forcat Renea kanë arrestuar sot kreun e bandës së Shijakut Astrit Avdylajn, i njohur si një prej protagonistëve kryesor të krimit të organizuar në vend. Avdylaj u kap brenda vilës së tij ku u gjetë edhe një pistolet. Astrit Avdylaj akuzohet nga SPAK-u se bashkëpunoi me Ervis Martinajn dhe me Arben Ndokën për vrasjen e Durim Bamit. Një nga personazhet më famkeq të botës së krimit, i konsideruar si i paprekshëm Astrit Avdylaj, është arrestuar këtë të shtunë nga forcat operacionale dhe Renea në banesën e tij në Shijak. Drejtuesi i një prej bandave më të rrezikshme në vend është prangosur pasi ndaj tij gjykata posaçme kishte caktuar masën e sigurisë arrest me burg në mungesë në kuadër të dosjes revanshi, në të cilën SPAK ka goditur disa grupe kriminale, bosë të krimit organizuar, politikan, biznesmenë të tjerë. Pas ndërhyrjes në vilën e tij, 50-vjeçari Astrit Avdylaj është shoqëruar me pranga në duar drejt komisariatit të policisë. Ati është sekuestruar dhe një pistolet. Në kuadër të dosjes revanshi, SPAK lëshoi 50 urdhra arresti, nga të cilët janë ekzekutuar vetëm 20. Në këtë operacion u goditën 7 grupe kriminale, në mesin e tyre Ervis Martinaj, grupi i Avdylajve, Endri Dokle, vëllezëri Durim dhe Valter Bami, ish deputeti i Partisë Socialiste Arben Doka dhe të afërm të tij. Sipas hetimeve, banda e Avdylajve në Shijak bashkëpunonte me atë të Bajrave në Shkodër dhe Ndokajve në Lezhë për ekzekutimin e Durim Bamit. Ndërkohë, nga zbërthimet e përgjimeve, dolin e pa dhe përplasja ashpër mes Avdylajve dhe bosit të lojrave të fatit Ervis Martinaj, të cilet më herët kishin qenë miq. Astrit Avdylaj dhe vëllai i tij Altini konsiderohen dy persona mjaft rrezikshëm. Altin Avdylaj u arrestua në vitin 2018 gjatë operacionit Volvo 4 për laboratorin e kokainës që u gjet në Has, por dosja mbeti pezull për një kohë të gjatë, duke çuar në skadimin e afateve të paraburgimit. Arqile Bollano është kryetari i radhës i bashkisë së Himarës që përfundon në dyert e SPAK, ai po verifikohet nga prokuroria e posaçme për një sipërfaqe toke, e cila sipas disa banorëve të zonës është përfituar në shkelje të ligjit. Staga e bashkisë së Himarës duket se nuk ka fund, as me zgjedhjen e kryetarit të ri të komanduar Arqile Bollano, pasi edhe ky i fundit ka përfunduar në sitën e prokurorisë së posaçme. Bollano është bërë subjekt verifikimi nga SPAK në lidhje me një hetim që nisi prokuroria e Vlorës pas disa kallëzimeve të banorëve të zonës për tjetërsim pronash. Organi i hetimit në qytetin bregdetar shpalli mos kompetencën duke bërë që dosja t'i kaloj strukturës së posaçme. Zyrtarisht, nga prokuroria e Vlorës është bërë me dije se prej më shumë se një muaj dosja ka mbërritur në SPAK dhe kjo e fundit duhet të bëj verifikime nëse ka elemente që i takojnë kësaj strukture. Si pas të dhënave, bëhet fjalë për 4 hektar tokë në Himar, ku përfitues është edhe Bollano, pronë marrë në vitin 2015, kur bashkia drejtohej nga Jor Gogoro. Kallëzuesit kanë pretenduar se ka pasur përfitime të pamerituara nga disa familje, mes tyre, dhe ajo e kryebashkiakut aktual, Arqile Bollano. Pas verifikimeve, pritet që ai të merret në pyetje nga hetuesit e SPAK. Arqile Bollano është kryebashkiaku i tretë i Himarës që përfundon në prokurorinë e posaçme. Gjatë vitit të fundit, në karrigen e pushtetit vendor të Himarës kanë kaluar 4 emra. Fredi Beleri u arrestua pak ditë para zgjedhjeve të 14 majit, i akuzuar për blerje votash. Edhe pse u zgjodh kryebashkiak, ai nuk e gëzoi postin, pasi u kap nga policia dhe së fundmi u dënua me formë të prerë nga apeli posaçëm. Në detyrë pas arrestimit të Belerit, mbeti Jor Gogoro, edhe ky tashmë i arrestuar nga SPAK për tjetërsim pronash. Pas Goros, detyrën e mori Blerina Bala, e cila u dërhoq për arsye personale. Kjo e fundit u zëvendësua nga Arqile Bollano, emri të cilit pak ditë pasi mori detyrën, përfundoi në duart e SPAK.
Kontrollet nga toka dhe me dronë zbuluan mira bim narkotike të kultivuara me spyjeve në Fusharës dhe në Vaun e Dejës. Mbi 6000 fidan kanabis janë azgjësuar deri më tani, ndërsa 5 persona po ndiqen penalisht. Policia Shkodrës vijon operacionet kundër kultivimit të lëndëve narkotike. Blu të qytetit Verior raportojnë se kanë azgjësuar 6032 bim dhe fidan kanabis të zbuluara në parcela dhe zonat të ndryshme. Në kuadër të mega operacionit kombëtar Territori Pastër, ku monitorimi zonave po kryhet dhe me dronë dhe pajisje të tjera teknologjike, në fshatin i Ballë të Fusharsit janë zbuluar 4520 bim kanabis. Për këtë rast u padit në prokurori me akuzën e shpërdorimit të detyrës, kryetari i njësisë administrative Akil Zamlaj, specialisti i pyjeve Idris Brahaj, si dhe kryetari i fshatit. Një tjetër operacion nga policia Shkodrës është zhvilluar në fshatin Melgusht të Vaut të Dejës, ku janë gjetur 280 bim kanabis. Për këtë rast pohetohen në gjendje të lirë për kultivim të bimeve narkotike dy persona. Gjatë kontrolleve me dronë, blut kanë gjetur dhe azgjësuar më shumë se 1200 fidan kanabis në fshatin Pog, në njësinë administrative të Pultit. Ky nuk është rasti i parë që policia Shkodrës zbulon mirë bim narkotike gjatë nisjes së këtij operacioni kombëtar. Të tilla janë gjetur dhe në zona të tjera të këtij qarku, si në Velipoje të tjerë. Një aksident me pasojë disa persona të plagosur ka ndodhur mes ditën e kësaj të shtunë në rrugën nacionale Fier Patos pranë selisë së kompanisë Alp Petrol. Dy automjete, një Foristradë Audi dhe një Ford janë përplasur me njëri tjetrin duke shkaktuar jo vetëm dëme materiale, sikundër duket me këto pamje, por edhe të lënduar të cilët janë dërguar me urgjencë në spitalin rajonal ku po marrin ndihmën mjekësore. Fatmirësisht, ata ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Dyshohet se shkaki i këtij aksidenti është bërë shpejtësia dhe një manovrim i gabuar nga një nga shoferët. Në Shqipëri pritet që së shpejti të nisë zbatimi i projektit Smart City për rritjen e sigurisë publike dhe parandalimin e aksidenteve rrugore, sidomos në akset kryesore kombëtare. Ministri i Brendshëm Taulant Balla së bashku me drejtues të tjerë të lartë të policisë ndoqi një prezantim nga përfaqësuesit e Emirateve të Bashkuara Arabe të këtij projekti. Fillimisht ai do të shtrihet në 20 qytetet kryesore në vend dhe në zona turistike me më shumë vizitor. Projekti parashikon në shtrirjen e kamerave të sigurisë dhe kamerave me leximin automatik të targave të makinave, të cilat do të identifikojnë në kohë reale mjetet si dhe shkeljet e kryera nga shoferët. Në një intervistë për Vizion Plus, Oerd Bylykbashi kërkon që reforma zgjedhore të kthejë koalicionet me listë të përbërë. Në kryetari i Partisë Demokratike sqaron se të hysh në zgjedhje me sistemin aktual, do të thotë ja për fitore në tavolinë në Edi Ramës. Partia Demokratike dhe i gjithë opozita është e vendosur që reforma zgjedhore duhet nisë nga ndryshimi i sistemit elektoral. Më saktësisht nga rikthimi i sistemit që lejon koalicioni me listë të përbërë. Nën kryetari i Partisë Demokratike, Oerd Bylykbashi, i cili udhëheq reformën zgjedhore në emër të opozitës, shpjegon se PD-s po kërkon asnjë garanci më shumë se ato që vetë Edi Rama kishte kur ishte në opozitë. Pra, ajo që ne po kërkojmë është një sistem zgjedhor që kthehet tek jo thjesht tek 5 qershori 2020, po tek të njëjtat kushte dhe njëjti sistem që Partia Socialiste pati në vitin 2013, kur hyri në zgjedhje dhe fitoi zgjedhjet me koalicion me listë të përbërë. Bylykbashi ka shpjeguar se pas ndryshimeve që socialistët realizuan në vitin 2020 në mënyrë të njashme, është sunuar barazia votës, duke sjellë si shembull LSI-n, e cila me 108.000 vota mori 4 mandate deputetësh, ndërkohë që PSD me 30.000 vota mori 3 mandate. Kur pranosh të lësh sistemin e deformuar, do thotë pranosh pushtet në tavolinë të Edi Ramës. Ne po kërkojmë që pushteti përcaktohet nga vota. Ndaj si pas Oerd Bylykbashit, pa reguluar sistemin që do në përgjë tjetër në kuadrin ligjor të zgjedhjeve, nuk është duk deformimin e vullnetit votuesve. Partia Demokratike dhe opozita është pro votës e migrantëve për vitin 2025 duke thjeshtuar sistemin. Por nëse vota e migrantëve do futet në të njëjtin sistem zgjedhor të deformuar, njësoj do tjetë e deformimi kësaj vote, si që deformohet vota e 1.4-1.5 milion shqiptarve që jetojnë këtu, edhe vota e migrantëve.
Por pas 3 muaj bisedimesh në tryezën e reformës zgjedhore, është e qartë se kryeministri Edi Rama nuk e ndryshon sistemin, e duket se dështimi reformës është zhvullosur. Një përzgjedhje selektive e vetëm çështjeve që do Rama nuk është mekanizmi me cilin mund të ketë sukses kjo reformë. A mund të ndryshoj qëndrim Edi Rama? Kjo mbetet për tu parë. Nën kryetari i Partisë Demokratike Erdi Lykbashi ende le një shtek të hapur për një reformë zgjedhore të suksesshme, edhe pse sot mundësit duken të pakta. Në vitin 2020, kur opozita kishte djegur mandatet, Edi Rama shfryzoi votën e deputetëve që plotësuan vendet e lëna bosh nga PD-LSI e ndryshoi sistemin zgjedhor, duke ndaluar koalicionin ku secila parti kishte të drejtë të garonte me listën e saj të kandidatëve. Prej atij momenti të gjitha kërkesat e PD-s për reformë zgjedhore nisin nga rikthimi i koalicionit. Por deri më tani kryeministri Edi Rama ka bërë të qartë se nuk do të ndryshojë një sistem që i garantoi atij fitoren e mandatit të tretë. Është në tryezë, kështu që kjo është tryezë. Pavarësisht se përgjimet e policisë dhe të prokurorisë së Tiranës faktuan në skandalin tek onkologjiku për mjekun e këtij spitali që ndodhet në arrest shtëpi Edmond Gashin, fajin e kanë edhe mediat. Në një postim në rrjetet sociale ai konsideroi lajmet ndaj tij si të sajuara. Ndonse prokuroria në dosjen e saj ka dëshmi dhe prova se Gashi dhe stafi tjetër mjekësor bënin pazare me shëndetin e pacientëve të sëmur me kancer. Gashi shkruan se pacientët nuk i ka detyruar që të shkojnë në klinikën private. Madje i mohon se ka shkelur edhe urdhërin e gjykatës duke mos dalë nga banesa e tij përveç rastit kur u paraqit në gjykatë, por vetëm pak orë pas publikimit të këtij reagimi, vetë mjeku Gashi e fshiu postimin e tij. Të dhënat e censit 2023 vunë në dukje lidhjen e ngushtë të shqiptarve me shtëpinë ku jetojnë. 800.000 banesa rezultojnë se janë me pronarë duke kaluar edhe nivelin evropian. Shqiptarët kanë një marrëdhënie të fortë me shtëpinë krahasuar me shtetasit evropian. Teksa këta të fundit mund të thuhet se jetojnë me qira, shqiptarët janë pronarë të banesës të tyre. Të dhënat më të fundit të censit 2023 evidentuan se në total janë 1.080.000 banesa, por rreth 800.000 prej tyre janë shtëpi me pronar. Vetëm 8.8% jetojnë në qira dhe pjesa mbetur ka një marrëveshje tjetër banimi. Të dhënat nga Eurostat flasin se mesatarja europiane ku qytetarët janë pronar të një shtëpie arrin në 70%, ndërsa Rumania dhe Shqipëria janë mbi këtë mesatare. Gjermania dhe Zvicra e kanë më të ulët statusin pronar të banesës. Sa i përket karakteristikave të shtëpive të shqiptarëve, 47% e tyre janë individuale, rreth 40% janë apartamente në pallate dhe pjesa e mbetur janë banesa të veçuara. Por censi i fundit evidentoi dhe një tjetër të dhënë e cila shpeshherë është objekt debati mes ekspertëve. Nga 1.080.000 banesa, vetëm 726.000 prej tyre janë të banuara. Pjesa tjetër është bosh. 33% e banesave të pabanuara është sërish një tregues që i kalon shumë vende europiane, të cilat këtë shifër e kanë nga 10 deri në 30% të totalit. Këto ditë prodhimi i serave është drejt fundit dhe në tregë po dalin perimet dhe zarzavatet e fushës. Fermerët në fier thonë se përkundër cilësisë së lartë të produkteve të tyre bio, çmimet e shitjes janë të ulta. Si kur të mos mjaftonte emigrimi që ka prekur zonat rurale, edhe ata që jetojnë aty ankohen se politikat bujqësore për të nxitur prodhimin vendas mungojnë. Teksa ka mbaruar koha e prodhimit të serave, në tregje gjen prodhime dhe zarzavate të stinës si domate, speca e të tjerë. Por fermerët në fier ankohen se çmimet e tyre të shitjes janë disa herë më të ulta se një vit më parë. Janë pothuaj gjysmë për gjysmë më të ulta si vjet. Si shesim ne, se ç'bëjnë tregtarët andaja, ne nuk e dimë. Dëgjojmë që ata shesin shumë shtrenjt. Qofse këtu e merr domatën 300 lekë, në Tiranë domati është 1200 lekë. E kështu që po speci këtu goditemi neve. Speci këtu shitet 400-500, 6 ndonjëherë, por në krahasim me vjet është më dobët si vjet. Ne kemi bler fidanin me lekë, tregu është shumë keq sot për sot, sepse na mbysin serat. Nuk e di se çfarë do bëhet me neve. Në treg 300-350 lekë shitet sot domatja. Që nuk mbulojmë dot as shpenzimet me të çmim, jo të hamni vetë punojmë për fëmijët. Në të njëjtin periudhë vitit kaluar neve kemi qitur domate me 700-800 vjet. Fermerët thonë se produktet e tyre janë bio dhe pa pesticide, ndërsa deklarojnë se nuk kanë përfituar subvencione nga shteti.
Kasem Troka, një fermer nga Fieri, i cili kultivon perime dhe zarzavate, i bën thirrje ministrisë që të shohë situatën në terren. Shumë politik bëhet jo turizmi, jo kjo ka ardhur, kjo ka ardhur ajo, por ama te neve ndikon negativisht. Unë nuk do mbjell më, bile unë jam 62-3 vjeç, unë nuk do mosh, unë do iki, do ta lë këtë lloj bujësie. Se vdikja u shkatërroa me vetë, me grua, me fëmijë u telendis. Këtë vit buxheti për mbështetje ndaj fermerëve nga skema kombëtare është 3.3 miliard lek, më i ulët se një vit më parë, por ministria ka premtuar se ai do të rishikohet me rritje për të plotësuar nevojat. Tuma e Kamenicës në Korçë është bërë një nga destinacionet më të vizituara nga turistët të vendas dhe të huaj. Interesi i tyre është shtuar pas zbulimeve të fundit arkeologjike. Historia dhe kultura marrin vëmendjen kryesore të turistëve që vizitojnë Shqipërinë, veçanërisht turistët që vijnë nga Evropa Qendrore e Veriore. Në qarkun e Korçës, krahas muzeve e zonave arkeologjike, Tuma e Kamenicës këtë vit është ndëruar në një prej vendeve më të vizituara nga turistët e huaj. Arkeologu Lorenz Cenolli shpjegon se rimarrja e Tumës së Kamenicës në administrim nga Drejtoria Rajonale e Trashëgimisë Kulturore ka bërë që numri i vizitorëve gjatë muajve të fundit të rritet. Sot numërojmë më shumë se 50 agjensi turistike që kooperojnë në vendin tonë dhe janë të gjitha të interesuara për ta vizituar këtë sit. Tuma e Kamenicës është një prej vendvarimeve më të mëdha të njohura deri më tani, në të cilën arkeologët kanë zbuluar 400 vare, më të vjetrit prej të cilëve i përkasin shekullit të 12 para erës tonë. E të gjithë turistët e huaj që vizitojnë Tumën e Kamenicës ndjehen të mrekulluar prej historisë së saj. Had a very good tour. Kemi patur një tur shumë të mirë duke parë pjesë të historisë në Juglindje. Tuma e Kamenicës është unike. Kjo është e pabesueshme dhe vlerësojmë shumë që e pamë. Shqiptarët janë shumë miqësorë dhe të butë. Ndihemi shumë të sigurt këtu, sidomos për kuzhinën dhe vera, akoma më mirë. Jam shumë emocionuar që ndodhem në Shqipëri, sepse ka një histori unike, shumë interesante mënyra e drejtimit të vendit ndër vite. Njerëzit janë shumë miqësorë. Tuma e Kamenicës është fantastike, isha interesuar ta shih. Ja, kisha parë në internet dhe çdo gjë duket bukur. Edion Malishaj, përfaqësuesi i një prej guidave që operojnë në fundin tonë në bashkëpunim me guidat evropiane, sqaroi se turistët e Evropës Veriore në veçanti janë shumë të interesuar për turizmin kulturor e historik të vendit tonë, në veçanti atë të qarkut Korçës. Pjesa e Evropës Veriore, si thua, gjerman, anglez, francez, kanë interes gjenuin të kulturat e traditat e historia e vendit. I fjellë turet kulturale janë ture më me diversitet që duan të shijojnë gjithë Shqipërinë, themi nga jugu në veri, e duan të marrin gjërat më të bukura, duke thënë nga kulinaria, nga historia, nga traditat, nga sitet arkeologjike. Burime zyrtare nga Drejtoria Rajonale e Trashëgimisë Kulturore bën me dije se kjo drejtori ka në administrim 240 site arkeologjike, ndërkohë që 130 prej tyre janë të vizitueshme, edhe për shkak të infrastrukturës rrugore. Vetëm në qytetin e Korçës janë 5 muze, tre prej të cilëve ngjallin interesin kryesor të turistëve, si Muzeu i Artit Mesjetar, Muzeu i Arsimit dhe Muzeu Gjon Mile. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet tona të drekës. Faleminderit dhe me u takofshim.